Përshëndetje të gjithëve, faleminderit që keni zgjedhur Radio CNN për të ndjekur emisionin Diagnozë, i cili si gjithmonë sillet tek ju mjek të mirënjohur për tema të ndryshme. Është kënaqësia ime që më njëherë të prezantoj të ftuarën time për ditën e sotme, është doktoresh Klodiana Zaharia, otorinolaringologe. Faleminderit që keni pranuar ftesën dhe jeni së bashku me ne sot. Përshëndetje, shumë faleminderit që më keni ftuar. Kënaqësi gjithmonë me juve. Faleminderit doktoresh, jemi në sezonin e verës dhe rezervon edhe ato surprizat e pakëndshme ndonjëherë kur jemi në plazh me infeksionet në vesh, po dhe në hund, në tonsilite. Do flasim më gjerësisht edhe për këto, por le të nisim me pyetjen e parë se çfarë rezervon stina e verës për sistemin ORL? Stina e verës në fakt ka shumë surpriza për mjekët otorinolaringolog. Nëse të gjithë specialitetet ose mjekët e tjerë gjatësinës së verës kanë sëmundshmëri të ulur, mjeku ORL ka një shtim të gamës së sëmundjeve që përshkallëzohen për shkak të frekuentimit të themin të plazheve në përgjithësi, deteve, lumenjve, liçeneve dhe pishinave. Organet ORL, që janë veshi, unda, goja, janë të veshura me lëkurë dhe mukozë dhe ekspozimi për kohë të gjatë në njësi kohë, por edhe në njësi të mikrobeve për metër kub të ujit, sjell një sër sëmundjesh dhe ajo që është më e shpeshta, që s'ka mjek që se ka hasur, është të veshin notarit ose ajo që quhet swimmer's ear. Do të doja të theksoja, të veja në duke që në qose ne shikojmë sëmundjet e verës, pra në qose shikojmë në një literatur të thjeshtë, është e renditur e dyta swimmer's ear ose veshin notarit. Pra, në sëmundjet më të shpeshta që shfaqen, në sëmundjet infektive më të shpeshta që shfaqen, në qose numër njëshi janë dermatitet e ndryshme, pra kap dermatologu sëmundjet e lëkurës janë numër një, në sëmundjet infektive që shtohen gjatë ngritjes të temperaturave dhe frekuentimit të plazheve, e dyta e renditur është infeksioni i veshit të jashtëm, otiti ekstern, apo veshin notarit, apo swimmer's ear, mund ta quajmë si të duam, po kjo të regon një majisje, një inflamacion, një infekcion të lapës të veshit dhe kanalit të veshit. Ky infekcion, çfarë dhe pse quhet veshin notarit, cilët janë shkaktarët, le të flasim pak më shumë për këtë, doktoresh. Veshin notarit për faktin sepse është parë më shpesht e notarët profesionisht që notoni në pishina. Dhe është të matur, është parë që niveli i pashit është letësisht acid për shkak të klorinimit, të përdorjes të klorit për të desinfektuar pishinat. Është parë që notimi për kohë të gjata ose edhe ndenja në breg të detit, të liçenit, një ambient me shumë lagështirë, shton dëshirën, pra dylli bime dhe shton dëshirën edhe për të pastruar dyllin. Dylli veshit shumë kush e percepton si një papastërti apo si një mbetje apo si një diçka të bezdisur që i bllokon veshin, edhe në atakon e mjekëve ORL t'i edukojmë dhe t'ja mësojmë edhe t'ja tregojmë më së miri pacientëve ton që dylli është një veshje, të themi një organ mbrojtës që izolon veshin nga temperaturat, nga ngroti, nga ftohti, nga plurat e ndryshëm, nga mikrobet, por dhe nga kontakti me ujin, pra bën të themi një rol hidroizolant. Në të gjithë të individ që notojnë për kohë të gjatë, ky dyll largohet edhe nga procesi pastrimit dhe kemi një vesh të rësisht të ekspozuar tashmë nga të gjithë mikrobeve që notojnë në ujë, që nga viruset, bakteret, parazitët e ndryshëm, apo dhe funget edhe kërputat. Po çfarë ndodh nëse tashmë është diagnostikuar me veshin e notarit, me këtë që ju shpjeguat? Rasti më i mirë është kur është diagnostikuar. Pra nëse është diagnostikuar, do të thotë që pacienti ka kërkuar ndihmë dhe është tashmë te mjeku. Dhe janë shfaqur simptomat. Të cilat janë? Simptoma e parë që ka një pacient që fillon të ndjejë që do ta kapi veshin është bllokimi i veshit. Pacientët ndjejnë sikur kanë akoma ujë nga deti apo nga pishina dhe nuk po i largohet. Përpiqen të përdorin në pik alkool apo tharsen e flokëve, por e shikojnë që veshin ngelet i bllokuar. Shenja e parë inflamacionit është bllokimi i dëgjimit. Nëse kalon të kalohet kjo fazë, imuniteti është jo i mirë dhe nuk vetë kufizohet kjo infekcion, kemi instalimin e dhimbjes. Dhimbja në otitin ekstern, pra në këto që thamë veshin notarit, është një dhimbje padurushme. Është nga sëmundjet që ka dhimbjen më të madhe në këtë fushën tonë ORL.
Dhimbja është e tillë që nganjëherë mund të kapi muskulin maseter dhe pacienti muskuli maseter është muskuli që hap dhe mbyll gojën, pra muskuli i mastikimit i të përtypurit dhe imagjino që pacienti mund të ketë nëse ka 2 ditë me dhimbje, pamundësi për të hapur gojën për të ushqyer. Dhe në rastet më ekstreme mund të ketë dhimbje të tillë që i gjithë përfshin gjithë gjysmën asajane, të respektivisht të veshit të inflamuar, deri në qafë dhe në shpatull. Është një dhimbje... Për hapet, e? Po, nga që veshit jashtëm ka lëkurën me njerë mbi kërcë, dhe momenti që fillon inflamacioni, lëkura nuk ka inda dipos poshë, ku mund të amortizohet edema. Dhe kryimi inflamacioni dhe edemës të lëkurës për mbi kërcë, shtyp, bën presion të tillë mbi fijet nervore që shkakton një dhimbje shumë të madhe. Pra nga njëra jo dhimbja duhet të jesh në ambient spitalor për ta dominuar dhe për ta ullur. Po trajtimi, si është? Atëherë nga kjo që shpjegova, trajtimi i parë dhe numër 1 është menaxhimi i dhimbjes. Pra sa po ky pacient të vi që ne kuptojmë që gjem të dera një pacient që rikë shumë me dorën këshu dhe i pa ushqyer ide i druar, është menaxhimi i dhimbjes, përdorimi sa më shpejt, qoftë injeksioneve, qoftë tabletave, qoftë të antiinflamatorëve jo steroidien. Pastaj sigurisht në të gjitha rastet, edhe nëse ka filluar si mbas një viroze, edhe nëse nuk dyshojmë se ka baktere, do fillojmë një antibiotik të thjesht, nga më i thjeshti, por me spektër të gjerë, për të qenë mbuluar, dhe ajo që ka më shumë rëndësi në këtë sëmundje është menaxhimi i veshit. Zakonisht mund të përdorim port koton, pambuqet holla të premuar, të mbushur me alkohol, ose me një krem kortizon, ose me antibiotik, për t'i lejuar kanalit të veshit kalushmërin, dhe për të pasur akses për mjekimin topikal, ose për mjekimin e pikave në vesh. Atër skema vazhdojnë si ju thashme, një antibiotik me spektër të gjërë, mjekimin topikal, shumë e në zjedhim kombinim në vesh të antibiotikve me pak kortizon, për të ullur edemën, dhe nga njerë pastaj nëse sëmundja ka agravuar shumë që mund kemi dhe kullim të lëngjeve mukopurulente, seropurulente, pra të themi otorea, lëngu që del nga veshi është i verdh, jeshil, duhet të bëjmë aspirimin e tyre, pastrimin e veshëve të themi ditë për ditë dhe mbajtjen ngushtë të pacientit me mjekun. Doktorisha, a prek edhe moshat e vogla? Moshat e vogla e ankojnë më shpejt dhimbjen edhe çuditërisht, ose dhe për fatë të mirë, nënat kërkojnë ndihmë edhe nuk arrin në këtë edemë të tillë kaq të madhe. Pra, unë fëmijë të vogël me otitë eksternë të tillë mund të kem parë shumë pak raste. Sepse, si ju tregova, dhimbja është e madhe dhe pacientët adult mund ta nënvlerësojnë duke përdorur në një qetësus, në një pik, dhe presin që të vetë kaloj. Kurse fëmija nuk di ta tregoj qanë edhe sigurisht prindit alarmohen më shpejt dhe kërkojnë ndihmë. Por ajo otiti ekstern, pra infekcioni i të gjitha veshit të jashtëm, të mesëm, të brëndshëm, nuk ka përjashtim moshe. Mund të kapë fëmijë nga një vjeç deri pacientët në moshat të mëdhaja. Po si mund ta parandalojmë? Metoda më e mirë parandaluese dhe këshilla më e thjeshtë do t'i jepja të gjithë atyre ndjekësve tonë, do t'i thoja që largimi i ujit të detit, të pishinës apo të lumit. Pra, në momentin që mbyllet dita e plazhit dhe shkohet në shtëpi apo në hotel, duhet një larje e mirë, nëna mund t'ja bëjmë me kujdes fëmijës, po dhe adultët vetes së vet, shkumosja e mire, gjithë lëkurës, e gjithë pjesëve të lëkurës që do të fute shapadashu, dhe të syri, unda, goja, veshi, të gjitha të pastrohet mirë uj pishinës, dhe pasaj tharja mirë. Një vesh që nuk ka uj deti, uj pishinë brënda të përgosur, e ka të larë mirë dhe nuk ka pika uj, nuk ka lagështirë, e ka gjasat për të sëmurur, për të patur këtë otitin eksternë, shumë të vogla. Po përse përket masave që marrin me tapat në vesh, kanë të bëjnë dhe këto, është një formë e parandalimit? Unë personalisht nuk i sugjeroj kur. Unë personalisht, po ato sigurisht përderi sa prodhohen edhe shite në masë, sigurisht që mund të kemë pak rol. Unë do të isha më shumë pro që mos ta umbim kënaqësin e të frekuentuarit të këtyre ambjenteve, më mirë t'i shijojmë dhe mbrapa të bëjmë tualet të mirë, sepse nuk është se ato tapat e bëjnë një izolim 100%. Nuk e garancije dhe duke vendosur tapë, nuk kam shumë raste pacientë që i vendosin ato, dhe i lëndojnë e gërvishtin veshin, dhe i largojnë dyllin,
dhe e shtyn dylli më shumë në afër membranës, afër daulles, dhe pastaj vin prap kërkojnë ndihmë. Pra nuk është se kanë parë një mbrojtje aq të mirë, të themi, nga tapat. I vetmi rast që do të sugjeroja është në rastet që kanë daullën e çar, pra në otitet e mesme kronike, në pacientë që kanë vujtur me vite të tëra nga infeksionet e veshit. Edhe përsëri në ato raste me një kufizim, pra nuk do këshilloja zhytjen e kokës. Kurse për otitet eksterne, unë jam jo për tapat, se sa për largimin e ujit që është ngarkuar me këto mikrobe, sidomos uji pishinave ku frekuentohen nga mëngjesi në darkë, popullsia për metër kub të ujit është shumë e dëndur, edhe ka ngarkesë mikrobiale të shumtë. Higjiena pra është e rëndësishme, po thonë. Po, imagjino që në raste që janë infektuar edhe është bërë një studim në raste që janë infektuar nga pishinat, po? Janë marrë kultura nga këto vesh, janë mbjell dhe është gjetur Escherichia coli. Escherichia coli është një mikrob që rritet në tratin ton intestinal, pra në rrugët e ushqimit dhe më shumë në zorën e trash. Imagjinoj që ky lloj mikrobi është gjetur në vesh, në unë dhe në gojë, në pacientët që frekuentojnë pishina. Për, jo pra për t'i trembur, po kjo është një fakt edhe mund t'a gjej kushto. Dhe shmirë t'a theme. Po, dhe prandaj, duke të gjuar këtë, duhet të bëjmë i gjenë të mirë mbrapa. Po dhe të përzgjidhen vendet ku frekuentohen, deri diku të paktën, po, apo edhe ata që kanë bizneset të tyre dhe pishina të jenë më të ndërgjeshëm. Ti ftojmë që ti filtrojnë më shumë. Ti filtrojnë dhe të ruajnë higjienën për atë çfarë sëmundje që ndodhin për në të klientët të tyre. Botën. Në të gjithë botën, natyrisht, flasim për Shqipërinë. Pak më parë ju folët edhe për dyllin në vesh, po në rastet kur ka mbi prodhim, çfarë mund të themi? Sa herë rekomandohet pastrimi i veshit? Veshi është një shqisë shumë magjike, edhe jemi të bekuar me shqisën e veshit. Në të tëra rolet dhe aspekte që ka shqisa e veshit, sepse na lidh me njëri tjetrin. Unë ja u them studentëve të mi që në qëse njëri nuk shikon, pra verbëria na izolon nga sendet, edhe shurdësia, pra të mungesa e dëgjimit, na izolon nga të afërmit, nga njerëzit, nga njëri tjetri. Në të gjitha rastet që kemi tapën e dyllit, pra bllokimin e veshit, njerëzit ndjehen shumë, të themi, në thonjzat të invalidizuar, të stresuar dhe bën çmos për të ardhur dhe për ta pastruar. Mirë po shikoj që ka një tendencë, ka një trend që ka një kërkesë të domosdoshme. Kam parë dikën në familje, një mik, shok, familjar që ka pastruar veshin dhe mendojnë të gjithë që do vi dhe do bëj një larje veshës. Dua të milash veshët. Milaj se kam fiksim. Janë batuta që i dëgjojmë shumë herë brenda ditës. Dua që ta sqaroj. Çfarë duhet të bëjmë për këtë? Veshi vetë pastrohet. Vishë vetë pastrohet, është tamam se tash magji. Gjithë epiteli, lëkura, qimzat brënda të veshit, rajnë nga brënda jashtë, nga brënda jashtë, dhe që bëjnë, depozitojnë ato pjesës atë dyllit që prodhojnë brënda, i depozitojnë jashtë. Ne thjesht kemi për detyrë të heqim me një cep peshiri, me një nap të pasër, ose me ato portkotonët kunjat e veshit, me kushtin që gishta ton do vendosen 2 mm më thellë nga ku mbaron pambuku. Aq. Pra, pambuku të themi është një 16-17 mm, pjesa portkotonin, që se jam e qartë, 2-3 mm më thellë do vendosen gishtë ato, gishti tregues dhe gishti math, aty na lejo të apastrojmë veshin dhe një ta procedur me skajnë tjetër të portkotonit. Në rast që nuk janë respektuar të gjitha këto dhe kemi një lëkurë të ndryshme, për x arsye është prodhuar në çik më shumë dyll, gjatë një viroze, gjatë një momenti që veshi ka qenë pa qef, ne aplikojmë sigurisht në atë rast largimin e dyllit me ujë të vakut ose me anë të aspirimit. Përsëri në këto raste, unë nuk do doja ta kultivoja këtë dyllin e tepër dhe ta ftoja pacientin. Është një mit i mëpërparshëm që ftohet pacienti çdo 6 muaj për të bërë lavazhin e veshit. Edhe unë bëj një luftë të përditshme për ta hequr këtë vesë dhe për t'i mësuar të gjithë pacientët e mi të dashur që dylli veshit vetë pastrohet dhe do ta nxisim të proces. Do nxisim procesin e vetë pastrimit. Dhe në të gjitha rastet që ne bëjmë lavazhin apo aspirimin e veshit, pastaj i japim ka shumë lloj produktesh që janë me vajra esencial, me ujë me krip, disa produkte që përdoret të themi një herë në javë, varet nga sasi e dyllit që unë gjej në vesh, një herë në javë, një herë në muaj, një herë në 10 ditë, rregullisht ç'bëjmë, bëjmë që dylli që ka filluar ta prodhoj veshi me tepri, ky lloj solucioni e emulgon, e hollon dhe bën që të rrjedh.
Pra, duke, duke e holluar dhe bërë të rrjedhshëm, sepse kanali nuk është kështu, po është me pendencë të lehtë anash, bëjmë që dylli të dalë këtu në qoshe të veshit dhe ta pastrojmë. Pra, të nxisim të procesin e vetë pastrimit që e kemi të tërë. Gjithë njerëzit normal e kanë këtë proces dhe shumica e njerëzve, unë ja them, unë si kam larë asnjëherë, familjarët e mi si kanë larë asnjëherë, pra përpiqem që ta evitojmë lavazhin kur mundemi, se sigurisht që ne bëjmë lavazhe pastaj gjithë ditën në raset që është e pamundur. Po. Do të flasim sërish në vazhdim të emisionit për tema të ndërlidhura sigurisht për shëndetin orëllëm. Ne do të kemi vetëm një shkëputje publicitare dhe rikthehemi sërish në studio këtu në Adysjene. Jemi rikthyer sërish në studio, jemi së bashku me doktoresh Klodiana Zaharia, otorinolaringologe dhe po flisnim për infeksionet e veshit në stinën e verës. Do shtojmë diçka tjetër doktoresha? Për te atyre çfarë ne tham pak më parë? Besoj për infeksionet e përmendëm që veshin notaret, pra infeksioni më i shpesht, por nuk do lëja pa cekur dhe pa prekur dhe infeksionet e veshit të mesëm, që nga për shkak të vapës, për shkak të shtimit të lagështirës dhe si tham të gjitha pasojat, mund të çojnë në riakutizimin apo në aktivizimin e otitit të mesëm, pra të infeksionit të veshit të mesëm. Po ashtu, për shkak të rritjes të temperaturave, dehidrimit, ekspozimit për kohë të gjatë, sidomos të moshave ekstreme, fëmijëve të vegjël edhe moshave të vjetra, mund të kemi aktivizimin e menjerit apo vertigove. Vëmre që gjatë stinës të verës, kemi të gjithë pacientët që të themi kanë qenë në qetësi gjatë dimrit apo një vit para, dy vjet para, pa këto simptoma, në ditët që shtrëngon më shumë vapa dhe janë të ekspozuar ndaj temperaturave, kanë aktivizim të vertigove apo të marrëve të mendve. Doktorisha, si mund t'i dallojnë infeksionet nga alergjitë që mund të ndodhin, alergjitë në vesh? Dermatiti ose sëmundjet me shfaqje alergjike në vesh, rrallë mund të jenë të izoluara, pra që të themi të kemi vetëm alergji në vesh. Përgjithsisht pacientët janë alergjik dhe me manifestime të shenjave të alergjive në shumë organe, që të themi që syrë është i pari, që mund të kenë atë shenjën lotimit, të shtuar dhe kruajtje të syve, blokimi i undës dhe rrjedhjeve të sekrecioneve, shtimit të teshtimave të undës, rashi kutan, të themi elementet e alergjisë në lëkur, dhe si pasoj, veshi nga gjithë pjesa jashme, kanali dhe aurikula, pra lapa e veshit ka lëkur, mund të kemi manifestimet alergjisë dhe në organin e veshit. Rallë mund të kemë parë pacient që ka alergjin vetëm të kufizuar në vesh, kjo mund të ke qenë pacientët që kanë janë të ndjeshëm nga një ingredient i medikamentit që po përdorin me pika. Supozojmë se një pacient po përdor neomicin me pika, ose flukonazol me pika, ose çfarë të jetë, në momentin që kemi skuqje të veshit, mbushjen me papula, me eritem, kruatje të veshit, dhe pacienti e shpjegon më së miri që sa po fillova të përdor këtë medikament, mu shfaq kruatja në vesh dhe endja e veshit, ne na shkon mendja automatikisht që ky pacient mund të ketë alergjizim ose alergji nga ky medikament. Pastaj mund të kemi raste të tjera, kam raste që përdorin të them një lloj të veçantë kufjeje dhe mund të ketë reaksion alergjik nga kontakti me një nga ingredientët e pjesës veshëse të jashtme të kufjes, ose raste që kanë reaksion nga metalet, për shembull kemi raste shumë të rinj që janë të prirur për të bërë piercing me metale të ndryshme të bijuz, nikel, bakër, nga njërë dhe ari ose argjëndi mund të japi këto. Pra, përdorimi i vathëve ose i pirsëve në disa persona, që në raste shumë të ralla, mund të sjelli reakcion alergjik në lëkurën e veshit. Po për mykun në vesh, të japim disa informacione shikuesve tanë, shkaktarët kryesor të mykut edhe për trajtimin. Rastet më të shpeshta me myk, me funge apo kërpudha në vesh janë rastet në të cilët është abuzuar ose te i kaluar ose mbi trajtuar veshi me antibiotik. Këto mund të jenë që nga me zgjedhjen e pacientit, pra nëse një individ shikon që motra ime, ja fëmi im, komshiu im, shoqja ime përdori të ilaç me pika me antibiotik, e blen pa përshkrimin e mjekut ose e ka në shtëpi dhe fillon merr vendimin për t'u vetë mjekuar. Këtë mund ta bëj për ditë të tëra nga njëherë dhe muaj të tërë pa efekte të mira. Në një rast të rrallë mund ta qelloj dhe mund
të godasi, të bëj gol dhe rastësisht. Po, të jetë mirë, po ka shumë raste që përdorimi i gjatë i antibiotikëve pa kriter nga kushdo mund të çojë në prodhimin e myqeve apo kërpullave. Pastaj raste të tjera kemi të gjithë të sëmurë që mund të jenë me një sëmundje shoqëruese kronike e cila ul imunitetin e trupit në përgjithësi dhe të mukozave apo të lëkurës të veshit në veçanti. Për shembull, të sëmurët diabetik kanë të shtuar sheqerin në lëkurë dhe kur sheqeri është i shtuar në lëkurën e veshit, që është një zgavër, errësirë, ngrohtë dhe lagështirë, është një themi inkubator në thonjza, një fole ideale për rritjen e mykosporeve dhe myqeve. Një sëmurë me kimioterapi, një sëmurë me radioterapi, një sëmurë të themi që ka një sëmundje tjetër infektive, hepatit C, një sëmundje kronike, sapo dal nga koma, të themi që mund të ketë qenë për një shkak të një aksidenti apo një sëmundje tjetër të rëndë, 2-3 muaj intubuar, pra janë të gjithë të sëmurët që kanë një sëmundje bazë që i merr goxha energji nga trupi, te këto pacientë mund të gjej myk në hund, në vesh, në gojë apo në çdo pjesë të trupit. Këto janë rastet më tipike pra që i përshkrova që kemi funge apo myqe apo kërpudha në vesh. Po trajtimi i tyre, si varian? Trajtimi në momentin që vetë diagnoza shumë i thjeshtë, antimykotik me pika dhe nga goja. Pra nëse ti arrin ta vësh diagnozën që ky pacient ka myk në vesh, trajtimi është me antimykotik, sigurisht dhe tualeti i mirë i veshit, si e shpjegova te otiti ekstern, në të gjitha rastet që kemi infeksion të veshit, tualeti i mirë i veshit, punimi i mirë, pastrimi i debriseve, i lëkurave të tepërta, i hifeve të mykut, pra një vesh i pastër i that i mirë, të falenderon, të jep feedback shumë të mirë për otitet mykotike. Për të gëzuar edhe shëndet të mirë në përgjithësi, për të gjitha ato që thamë në fakt deri më tani. Dhe të flasim pak edhe për tonsilitet. A preken gjatë verës? Tonsilitet i kemi dimër verë. Tonsilitet sepse është krijuar ideja vetëm në dimër në fakt. Shumicat i kemi në dimër, për hir të vërtetës, për shkak se që virozat, sepse tonsilitet gjithmonë fillojnë si një tonsilit viral. Gjithmonë jo, po të themi në shumicën e rasteve. Edhe tonsilitet viral janë më të shumta gjatë dimrit, sepse ne dimë që virozat kanë sinë në tyre vjeshtën dhe dimrin. Por që ndodhë? Kemi shumicën e populatave që e pacientëve e popullit pra që bëjnë një ekspozim shumë të keq të trupit ndaj temperaturave dhe një diferencë shumë të madhe. Ta zem janë duke ecur në rrugë, në të ngrohtë, hynë në shtëpi dhe hapin kondicionerin në minimum. Janë në makinë të ftohtë, dalin dhe ekspozohen më njëherë në rrugë në të nxehtë. Pra ndryshimet e temperaturave nga ambienti i jashtëm në ambient, në makinë, në punë, në zyrë, në shtëpi, në të ftohtë apo dhe anasjellta, pra ndryshimet më njëherëshme të tilla të trupit, organi jon imunitar që janë tonsilet, pra është porta e parë hyrëse, nuk i pret mirë dhe këto pacientë u ftoa thonë, ja, kisha shumë vapë, hapa kondicionerin, u ftoa dhe i kam bajamet me qelb. Këto kemi tonsilitet që na shfaqen gjatë stinës të verës dhe janë jo të pakta, kemi goxha raste. Dhe trajtimi i tyre është? Trajtimi i tyre në rastin që i kemi të zhvilluar kuadrin, pra pacienti ka ardhur mbasi, ka tentuar disa ditë me ato mjekime popullore, me antigrip, po paracetamol dhe ibuprofen. Dhe shfaqen e simptomave? Ne kemi simptomat e plota, pra pacienti ka temperaturë mbi 38, në horoskopi, në ekzaminimin e gojës. Dhe që zgjat në kohë? Apo në vërsi? E rrallë mund të ndodhë brënda 24 orëve të kemi shfaqjen e tonsilitit bakterial, pra të shfaqura ato lakunat, pjesët me qelb në tonsila. Ju flas për temperaturën, që zgjat në kohë temperatura, doktoresha, e lartë? Po, mbi 4-5 ditë. Pra, në qoftë ne shikojmë që kemi mbi 4-5 ditë që kemi temperaturë të rritur, dhimbje fyti, shfaqjen e gjëndrave, vështirësi për të ushqyer, dehidrim, pa fuqi, dhimbje mesi, dhimbje muskujsh, dhimbje kyçesh, të gjitha janë kuadri një tonsiliti akut, ose të themi maisja e grygve apo maisja e bajameve që i thot populli. Dhe nuk të i kalon pa mjekim? Po, në këto raste... Gjithmonë me antibiotik, apo? Kjo tonsiliti është një sëmundje që një nga diagnozat që mjekon më së miri dhe mjeku i familjes, me thëmë të drejton, shumë nga pacientët marrin trajtim dhe ecin shumë barë, që nga mjeku i familjes, po pasaj mund të thash, mund të shikoj pediatri, mund të shikoj mjeku RL, po skema është zgjedhja e një beta-laktamiku për të gjithë pacientët që nuk kanë reakcion nga grupi i penicilinave, cefalosporinave,
Në rast se ato kanë reakcion, pastaj ne mund të zgjedhim një antibiotik të grupeve të tjera, që nga eritromicina, klaritromicina edhe me radh. Zgjedhja një antibiotiku me spektër të gjerë është primar që të themi amoksicilin, një cefalosporin e grupit të parë, grupit të dytë, shoqërimi me probiotik ose me një multivitamin ose me një antimikotik për mos të rritur myqet dhe për mos të ulur imunitetin, dieta e lëngshme, regjim shtrati, antiinflamatori ose steroid, edhe follow-up-i për 3-4 ditë. Pra ndjekja e afërt me mjekun për të evituar në një limfadenit të qafës, abseset e peritonsilare, pra komplikacionet e afërta, po dhe të largëta të tonsilitit. Po përsa i përket sinuseve? Për shkak të këtyre të gjitha që rendita për tonsilitet, me të njëjtin mekanizëm, kemi shumë pacientë që na shfaqen në verë. Pra ne e mbajmë kulmin e dimrit, ballafaqimin me të ftohtin në mëngjes, ekspozimin e gjitha zigomave, ballit, pjesës frontale me ajrin e ftohtë dhe me viruset, kemi stinën e sinuziteve, po kemi edhe sinuzite tani në verë, për shkak të ndryshimit të temperaturave, ekspozimit për kohë të gjatë në këto ftohtë, ngrohtë, ngrohtë, ftohtë. Terapia është zgjedhja pikës së parë e dekongestionantëve, pra ne përpiqemi të sigurojmë një ajrosje të mirë të undës të bllokuar nga ato sekrecione mukopurulente, një mukolitik, pra zgjedhim që të pastrohet mirë unda dhe të shprazen sinuset, anekset e undës të gjitha nga këto sekrecione që kanë bërë staz, dhe pastaj nëse nuk shikojmë rezultat të mirë, mund të zgjedhim një antibiotik. E veçanta e zgjedhjes së antibiotikut dhe përdorimit të antibiotikut në rastin që ne kemi diagnozën sinuzit, është që duhet përdorim antibiotik për 15 deri në 20 ditë. Ka një kozgjatje tjetër? Po, sepse që të kemi densitetin e dur, pra të përqëndrohet antibiotiku në dhomat kockore, protokolli e ka mbi 15 ditë. Nëse të gjithë sëmundet e tjera ORL mund ta kenë 7 deri në 10 ditë, në rast se ne kemi një pacient të diagnostikuar, pra të që ka plotësuar të gjitha ato kriteret tona dhe ne jemi para një sinuziti, minimalisht pacienti duhet të marrë 15 ditë, por e më e mirë është deri në 3 javë antibiotikoterapi. Çfarë duhet të marrin pacientët ose po themi njerëzit, si mund t'i quajmë pacient, ata të cilët po përgatiten për pushime dhe në çantën e tyre duhet ta kenë prioritet. Çfarë sugjeroni? Për të gjithë ndjekësit tonë, për pacientët tonë, për miqtë tonë, si do që të quajmë, shikuesit tanë, sidomos ato që do të bëjnë pushimet jashtë Shqipërisë, që kanë edhe më të vështirë kontaktin andaj me një mjek, unë të sugjeroja paracetamol, ibuprofen, tashmë i din pothuajse të gjithë, një spray të mirë për undën, dekongestionant, një ilaç antibiotik me pika për veshin, probiotik në rast se kemi instalim të diaresë dhe probleme me traktin gastrointestinal, ato kriprat, salivat që bëhen në ujë, bëhen shumë të mira për të përdorur dhe për të ndihmuar dehidrimin dhe elektrolitet e trupit të njeriut. Një ilaç që mund të jetë me pika në sy, sepse shumë herë mund të bëjnë ato notin me sy hapur dhe mund të kemi irritim edhe të mukozave të syve. Edhe një krem të mirë me kortizon ose me antihistaminik në rast se mund të kenë pickim nga ndonjë blet, merriman nga ndonjë insekt, edhe një ultrakorten do ishte mirë ta kishin kur ti parandaluar. Po, në rast se kanë alergjitë mundshme. Po, alergjit ose nëse kanë një reaksion alergjik nga një pickim nga një insekt, që mund t'ia japin ndihmën e parë familjarët njëri tjetrit dhe fitojnë kohë për derisa të paraqiten te mjeku. Te mjeku. Si mjekim urgjence. Doktoresha, faleminderit shumë për praninë tuaj dhe për të gjitha informacionet që përcollët sot. Ju falenderoj dhe unë edhe do vi përsëri me kënaqësi të ju. Kënaqësi dhe për mua. Shikues të nderuar, ne do të ritakohemi të shtunën e ardhshme në orën 18:15 sërish këtu në Audio CNN me të tjerë të ftuar. Bashkë miropafshim.